Thot dikush për të bërë fushat, dikush thot për të shtruar autoritetin, sovranitetin në këtë pjesë të vendit, përderisa unë do dua përsëri të ndalem të Këshilli i Evropës me që e kemi si vendimare më të afërt eventualisht. Javën e arshme është një lloj parafinale, që më pastaj të merret vendimi politik nga Këshilli i Ministrave. Duket situata goxha në favor të Kosovës, po nëse i referohem zotit Dibranit, të cilin ne kishim këtu, Adnan Dibranit, që është deputet shumë vjeçar në kuvendin e Suedisë dhe natyrisht antar, një nga faktorët kryesorë që kanë ndikuar, po e quaj kështu tek fuqit ose tek forcat politike që janë të huaja për Kosovën, thotë se mund lihet hapësirë që të vendoset edhe një kusht tjetër, kushti i asociacionit. Kushti i asociacionit thotë mund të ndodhë në një situatë më të afërt kur është vendimi te Këshilli i Ministrave, e kushti i asociacionit e kishte përmendur Escobari fillimisht. Pasi u bë ambasadori i Gjermanisë në Kosovë ka përmendur po, duket. Po nuk e bëhoi. Po. Edhe ambasadori i Gjermanisë, kështu që kotën gjom. Kushtim që mund të asi. Mi po na po e mohëm opsionin pozitiv për Kosovën, opsionin ma optimist, që kalon edhe këtë shkallë në dytë. Edhe besoj, unë e bazun disa parametra që kalon edhe këto. Ndërka që kusht, jo asociacioni, kusht mund tjetë dërgimi i statutit të hartum nga Beja, sepse Zoti Kurti me kryeneshtësinë e tij zdojke me hartu statut vetin, e marke ato oje qenë e Kroacisë, si pandan të kusht që parashijet edhe me pakon atisori, sepse kom përshtypjen që jo rasisht Zoti Kurti është ngritë kundër pakos atisori, si la ka sjellë pavarësinë e vendit. Dhe sot është kryeministri i njëjtit vend, të cilin e ka përqesh. Jo veç që randin kushtetus, pakon atisori nga i cili derivon kushtetuta dhe liria pavarësia e vendit. Por e ka përqesh edhe randin simbolik. Do më honë, së qënë që për flamur, së qënë që për him, së qënë që për, do më honë, si kanë për fil, hit, kanë lyë bashkim kontor, tash jonë maskesht i mardonit me Shqipni, jonë më piken ma të ullët gjitha kronave. Për fojnë Albinit garantë. Do më honë, nuk e di a ju në këmby fjallë matrona prej kërës si nënë Hasanit e në verhërgjës matroja se Roma Kurti. Jo, Ramushi në Roma i ka posë pak matronë. Amo në raport të shtetë në dërftet nërë nuk ka posë kriza. Ka posë gjujtje me fjallë, jo krizë që shko sot. Pa di më në ka që, magari ka thonë. Shiko, jo, shiko. Pa zotin, une me konë pozitën e juve, pak kisha ku që e gjithon morë e shkajnë të mbroj. Ane, be, ane. Adin, punime e morë e u ku. Ashtë një herë, une po mëllu e na musë më ju ndërju, si që a kejtë të dy po ndërjuni. A mëni më e musë më bo militant, apo me forë si njerë shtu. A e din ti që patatës ke mujtë me shi. Patatës ke mujtë me shi, nasti. Le më të politika kombëtare, jo me kumpirë. Të tëtë marveshjeve asë dy si kanë implementu. Për shfarë mardhonje e të folë? Shoki, ti s'po kuptonë që unë e smirëna me patate. Asë mirë është. Unë e mirëna me analiza ko gjëtë në vajë. Sëllat analiza.